Ja ta kemi rikthyer e ndryshojmë tërësisht temën natyrisht nga aktualiteti që po diskutonim pak më përpara, do të ndalemi siç e prezantova ose përkufizova aktualiteti muzikore dhe i ditëve të fundit. Bëhet fjalë për performancën, interpretimin e Ronela Hajatit në Eurovision. Nuk e di, besoj keni parë edhe nga lajmet që kanë bërë bujë në mediat, veçanërisht në rrjetet sociale. Fotografitë e këtij interpretimi, kësaj performance, janë vendosur, janë publikuar në faqen zyrtare, në faqen e Instagramit, zyrtare të Eurovisionit. Vetëm pak më pas ato hiqen. Hiqen dhe zëvendësohen me fotografi të tjera, me aludimin apo dyshimin se bëhet fjalë për provokuese, për imazhe provokuese. Them aludimin dhe dyshimin sepse nuk ka ende një reagim zyrtar me sa dim nga ana e Eurovisionit. Përse këto fotografi u hoqën dhe u zëvendësuan me të tjera. Ajo çka është e sigurt është që kanë shkaktuar shumë reagim dhe jo vetëm tek shqiptarët, jo vetëm tek ndjekësit dhe fansat apo adhuruesit e Ronela Hajatit, por edhe shumë të tjerë të cilët kanë reaguar duke i quajtur këtë edhe një censur. Ne do të bëjmë një diskutim, do të përpiqemi të ngrejmë disa pyetje dhe të kuptojmë pse ka ndodhur një gjë e tillë, duke kujtuar një detaj. Kënga e Ronela Hajatit ka qenë në vendin e 5 muajin e kaluar ndër 5 këngët pra më të dëgjuara të Eurovisionit. Edhe është fotot e saj janë pëlqyer shumë, kanë pasur mbi 25.000 mos gabohem pëlqime në Instagram. Ndër më të pëlqyera. Ndër më të pëlqyera. Gjithsesi, gazetarja Gerta Gixhari është me ne, mirë se vjen, kënaqësi. Në lidhje të drejtë për drejtë do të flasim fillimisht me William Lee Adams, i cili është gazetar i WeWe Blogs, është faqja më e madhe që diskuton lidhur me çdo gjë që ndodh në Eurovision. William, thank you for being with us today. Dhe gjithashtu është dhe Andy Carlisle, i cili është gazetar në Eurovox edhe ka reaguar fort lidhur me këtë heqje të fotografive të Ronela Hajatit. Andy, welcome to our program. It's a pleasure to have you here. I falenderova natyrisht që të dy. Le ta nisim me Andyn, duke qenë se ka reaguar, pash edhe videon e tij në fakt në Instagram, e postuar dhe nga faqja e Instagramit të Eurovision Albania apo Eurovision Albania. Andy, I'm gonna say first the questions in Albanian and then in English for you. Pra po I them që shpejt e shpejt do duhet që t'i bëjmë pyetjet në shqip dhe pastaj në anglisht. Do doja ta pyesja si ju duk ky gest apo ky vendim I Eurovisionit. How do you find what happened with Eurovision and especially the pictures of Ronela Hayati on the Instagram page of Eurovision? Yeah, at first it was a shock. I didn't see anything wrong with the photo that had been posted. I understand that Instagram have their own rules and that may have been part of the reason why the photo was taken down. But we also started hearing that they'd been asked to make some changes to the choreography in their performance. And I don't agree with that because as we've seen at Eurovision over the years, Sorry, I need just to translate. Atëherë thot për mua është shokuese, nuk kuptoj pse ka ndodhur një gjë e tillë, nuk shoh të ketë ndonjë gjë të keqe lidhur me ato fotografi. Pavarësisht se janë disa rregulla të Instagramit, po gjithsesi. Të Instagramit këtu doja të ndalesha. Janë rregullat e Instagramit apo të Eurovisionit. Andy, you mentioned Instagram. Pra, Andy, përmendi Instagramin. Instagram rules. Do you think this happened because of Instagram or because of a decision from Eurovision? Pra, po e pyes nëse është vendimi I Instagramit apo I Eurovisionit. Well, at the moment we just don't know because there's been no official statement on why the photos were taken down. So it's only speculation and rumours that we're working on at the moment. My hope is that it was because of Instagram rules rather than the choreography in the performance. Pra, dyshimet e tij thot me të drejtë dyshojmë apo spekulojmë në këto momente sepse nuk ka asnjë njoftim zyrtar, deklaratë zyrtare nga ana e Eurovisionit. Dyshojmë që bëhet fjalë për Instagramin, pra për rregullat e Instagramit. Madje u përfoli edhe se duhet të ndryshojë koreografia që Claudia Peva me Ronelën kishin vendosur që të kishin në performancë. Andy, you mentioned just earlier that maybe her performance was Eurovision asked to change the performance. This is even more shocking, right? Again, it's speculation because we've heard nothing official, but we have heard rumours that she's been asked to make changes to the performance. Yes, that would be a shock because artists are preparing for their performance months in advance. The organisers know what they're going to be doing on stage, and to ask someone to change their choreography routine at this late moment would be unfair, in my opinion. Do të ishte totalisht e padrejtë, thot Andy, që nëse I kanë kërkuar, ende tham, nuk e dim nëse është e vërtet apo jo që Eurovisioni ta ketë kërkuar zyrtarisht që Ronela Hayati dhe ekipi I saj ta ndryshoj performancën, pra të gjithë përgatitjen që kanë bërë, sepse të gjithë artistët përgatiten për muaj të tërë me radhë, do të ishte shumë e padrejtë, thot Andy, që të jetë kërkuar një gjë e tillë, se bëhet fjalë për një punë shumë të madhe nga një staf I tërë. Do doja ta pyesja, është thjesht e padrejtë apo pak e çuditshme dhe
gati në një farë mënyrë diletante që ta kërkosh një gjë të tillë tani vetëm pak ditë përpara se të nisë Eurovisioni. Andy, do you find it just unfair or even a little bit unprofessional because we are just 7 days before the start of Eurovision? I mean, these people should have known what the performance is, right? Yeah, so before any artist goes to Eurovision, the organisers have very, very detailed plans, videos of what the artist will be doing on stage. Obviously, people adapt their performances once they rehearse on stage. I think if she is asked to change her choreography, it's not through her own choice, and that's what I don't agree with, because she should be able to express herself as an artist in the way that she sees fit. Okay. Pra, nuk është normale, thotë, nuk është normale sepse ata e dinë të gjithë, domethënë, gjithë stafi organizativ e Eurovisionit. Kanë çdo gjë të planifikuar. Çdo detaj. Edhe një pyetje përpara se ta largojmë Endin, kam përshtypjen që të shkëputim lidhjen dhe të flasim me Williamin, apo jo, do të flasim me Williamin. Andy, dua ta pyes nëse në të kaluarën ju kërkojnë ndjes publikut, por natyrisht Truri mendon dhe në anglisht dhe në shqip në të njëjtën kohë. Ka ndodhur ndonjëherë. Nëse ka ndodhur në të kaluar ndonjëherë dhe a e mendon ai që janë provokuese ato imazhe. Shortly, just two more things on my behalf. Do you find provoking those pictures posted from the first time, those that were removed? Pra, and did this happen before with any other artist as far as you know? No, I don't find the photos that I've seen provocative. I see it as an artist expressing their freedom through their performance. I'm unaware, obviously before Eurovision, some people are asked to not do certain things on stage, but that's always settled before they come for rehearsals. I've not known of this to happen at this late stage, basically at rehearsal time. Pra thot, unë nuk i mendoj dhe nuk i konsideroj as pak provokuese, është në lirinë e një artisti të shprehët në format edhe në mënyrat që mendon ai apo ajo, dhe kjo mendon Andy të paktën që nuk ka ndodhur ndonjëherë në këtë fazë ku jemi, pra në provat përfundimtare të Eurovisionit. Nëse ka patur diçka, është kërkuar shumë më përpara që të ndryshojë apo të modifikohet, nëse mund ta quajmë kështu. Andy, before letting you go, the last question. What do you think about the song of Ronela? How do you chart it? Any position, any opinion? Sorry, let me translate it. Përpara se ta lëm Andin që të largohet, një mendim i tij në lidhje me këngën, ku do ta rendiste ai këtë këngë? Yeah. I absolutely love it. I think this is taking Albania in a new, more modern direction in terms of Eurovision, which is something that we've been hoping for Albania for a few years. Ronela's a very, very professional artist. She owns the stage when she's on it, and we've seen that at some of the concerts that she's done leading up to Eurovision. For me, this is a potential top 10 placing for Albania. Top 10 placing. Okay. That's good. Thank you. Absolutisht ai e pëlqen shumë këngën, pëlqen shumë Ronelën, mendojnë që është një performancë goxha origjinale dhe shumë moderne që e sjell ndryshe Shqipërinë këtë radhë, duke patur parasysh ndoshta edhe për shkak të notave që kanë patur më përpara këngët e tjera përfaqësuese në Eurovision, por e pozicionon në 10 këngët më të mira dhe kështu mendon Andy. Kështu e parashikon Andy. Andy, thank you very much. Thank you. Thank you. Falenderoj Andin, por flasim me William Lee Adams, që tham gazetari We Blogs. William, thank you for waiting for us. Pra, e falenderova që na priti në këtë pjesë. We can talk to people in the same time because also we have to translate. Pra, e them që duhet edhe të përkthejmë. First of all, do you find provocative or is anything wrong according to your opinion with those pictures that were removed from the page of Instagram of Eurovision? Pra, si konsideron ato foto që u hoqën pra nga Instagrami I Eurovisionit? In my mind, there is nothing wrong with these photographs. The EBU should be thanking Ronela for bringing something modern and contemporary. This is mainstream music and mainstream pop performance. Pra, thot, për mendimin tim nuk ka asgjë të keq në ato foto, nuk I konsideroj provokative, madje EBU-ja duhet ta falenderoj Ronelën, artistën shqiptare, për se ka sjellë një performancë shumë moderne, shumë të kohëve të fundit, themi, shumë trendy. Yes, William. William, do you hear us? Yeah. Nuk e... Okay. Kam përshtypjen që nuk kemi edhe një shkëputje. William, do you hear us? Okay, do të presim pak çaste, e rregullojmë. Natyrisht Gerta, përshtypja e parë kur përshtypja e parë kur dëgjoj këto komente, ndihem shumë mirë.
Pra, të paktën nga ana e Eurovisionit nuk ka ndodhur diçka e madhe, le ta quajmë, sepse në mos të dy djemë që ne dëgjuam janë shumë pranë informacionit të Eurovisionit. Pra, janë njerëzit që marrin informacionet më sakta, më korrekte. Kështu që mendoj për sa kohë që nga komentet e dy djemve nuk është thënë asgjë negative në lidhje me performancën e Ronelës, në lidhje me çka ka ofruar Shqipëria deri tani në provat dhe në grupin që është atje disponibël pra për të shfaqur më 10 maj, mendoj se gjithçka ne duhet ta mendojmë pozitivisht. Pozitivisht. Po ka shumë pyetje që do t'i bëjmë pas pak. Kërkojmë ndjes, po se dhe nga ty duam disa detaje. Po, duam detaje. William, are we do you hear us? Connection? Good? I hear you perfectly. Thank you so much. So you were saying there is nothing wrong with those pictures. Then why did this happen according to your opinion or according to what people say inside Eurovision, let's say? Because we have not any official statement so far. Pra po e pyes, atëherë pse ndodhi një gjë e tillë? Çfarë çfarë qarkullon aty brenda Eurovisionit? It's very strange because if you look at the Instagram account for Eurovision right now, you can see shirtless photos of the Finnish singer twice. He is exposing his full body, and yet there's no problem. Someone inside the Eurovision social media team has clearly decided that it is inappropriate for a woman to be sexual, but it's okay for men to show their body. This is not fair. This is the dark ages. And this is quite interesting what you just said. Shumë interesante ajo që tha William në këtë moment, e tha është e pakuptueshme dhe madje i konsideron diskriminuese faktin që po në të njëjtën faqe të Instagramit, pra faqen zyrtare të Eurovisionit, mes fotove është edhe fotografia e artistit finlandez i cili, unë nuk e kam parë atë foto, mbase regjia na ndihmon, shfaq të zhveshur goxha pjesë të trupit të tij. Pra William me të drejtë pyet si është e mundur që kemi një artist që shfaq pjesë të trupit dhe kjo nuk konsiderohet e papranueshme, ndërkaq kemi një artiste por femër pra në këtë rast një vajzë, e cila në një farë mënyrë censurohet për shkak të performancës së saj artistike. Madje ai e konsideron siç thash diskriminuese. So you think this is discriminating somehow against, let's say, women artists, at least? Yeah, I think women are held to a higher standard sometimes. And also, I think the fact that Ronella and Albania are opening the first semi-final, they're the very first act, that producers say, oh, this will set the tone. So maybe families won't want to watch if they think it's going to be too sexual or too provocative. So maybe, well, in fact, I should just be honest. Sources close to the production have told me that Albania received an email in which they were told, we don't like this, you need to make changes. Well, okay, let me translate. Pra, ta përkthejmë atë që sapo tha William, sepse natyrisht është e rëndësishme. Ai thotë që kjo pjesa e fundit ishte më e rëndësishme. Shqipëria ka marrë një email zyrtarisht ku është njoftuar që nuk i ka pëlqyer pra produksionit apo le të themi organizatorëve të Eurovisionit kjo performancë apo kjo mënyrë interpretimi. Dhe gjithashtu William thotë edhe aspektin tjetër që mbase kanë patur frikë drejtuesit e Eurovisionit, duke qenë se Shqipëria dhe Ronela do të jenë të parët që do të hapin atë mbrëmje pra në 10 maj Eurovisionit, s'kan dashur që të konsiderohet si një le të themi shfaqje pak si një goditje e parë direkt provokuese për t'i mbajtur shikuesit gjallë dhe para ekranit. E vërtet deri në fund. William, can we please check the last sentence? Did you say that Albania got an email, so they received an email that they should change the choreography? True? It's my understanding, yes, that producers were in touch with the Albanians and suggested strongly, maybe you should change that. Okay. Pra, e konfirmon dhe njëherë William, sipas disa informacioneve të tij brenda produksionit, se i ka dërguar një email ku ndoshta do të ishte mirë që ta ndryshonin kërcimin pak provokues të Ronelës. But the pieces of choreography or all the choreography? Pra, po e pyet Gerta nëse bëhet fjalë për një copës të koreografisë, një pjesë të saj apo të gjithë koreografin. Yes, William. Just specific moments, not the whole thing, but specific moments. I don't know what those moments are, but there were definitely changes suggested. Sa bukur që e thotë edhe me humor dhe me pak ironi brenda William. Fantastik fare. Nuk i pëlqen që të ndryshojë kjo. T'ja përkthejmë publikut. Pra, William thotë që në fakt është sugjeruar që të ndryshojnë pjesë të kësaj performance apo të interpretimit dhe gjithë koreografisë që ka përgatitur Ronela dhe stafi i balerinëve, ekipi i balerinëve. Okay. And William,
Do you have any information? How will Albania respond to that email? Will they change the choreography or not? This is an interesting question. You know, I met Ronelës back in December and we've stayed in good contact. You guys know Ronelës. She's a strong woman. She's an artist. So I would be shocked if Ronelës said, okay, it's my personal belief that she puts her art first. Okej, pra pyetja për të përkthyer edhe pak pyetjen ishte, dakord, e mori Shqipëria një email, po cila ka qenë përgjigjja e Shqipërisë? Ai thotë që ka takuar Ronelën në dhjetor dhe beson fort që është një grua goxha e fortë, pra një vajzë goxha dhe një artiste shumë e fortë, kështu që do të habitej nëse Ronela do të thoshte po, pra do të ishte përgjigjur me një po apo me një okay ndryshimit koreografisë. Ndjes Gerta të lutem, po se duke qenë se ka dhe burive të brendshme, imagjino sa të interesuar që jemi, po dhe besoj dhe ti. Dua ta pyes Williamin, dakord, kjo natyrisht i takon Ronelës, po a ka të drejtë Ronela të thotë jo? Ka të drejtën ta kundërshtoj? William, has the right Ronela to say no? I don't want to change anything in my performance? It's within her rights? It's interesting. So she could say no. However, the producers control the camera. So if she did something they didn't like, maybe they would move the camera far back so you don't see it. So then we have like a war going on TV. Okay. Is it not a censorship? Pra nuk është censur kjo? I definitely think there is censorship taking place. I also want to point out San Marino. The artist from San Marino rides a bull in a very sexual way, but there has been no drama that we've heard of. So again, what does she do again? Rides a bull. Rides a bull. I jep një topi, ka një top aty. Okay, atëherë ti përkthejmë gjithë pjesët e William. Kind of Miley Cyrus. Yes, Miley Cyrus, but the adult version, very adult. Okay. Sepse natyrisht nuk I kemi parë me sa duket gjitha performancat. San Marino. Okay. Atëherë, pjesa e parë unë e pyeta Williamin, a ka të drejtë Ronela të thotë jo? Po, thot William, Ronela mund të thotë jo, nuk dua ta ndryshoj performancën. Por produksioni i Eurovisionit kontrollon kamerat dhe në një moment që I duket atyre e papërshtatshme, ata largojnë planin edhe nuk e lënë të shfaqin ato, le të themi, detajet, ato gjestet që janë konsideruar provokative nga ana e Ronelës. Por interesante gjithashtu fakti që ai e konsideron këtë një lloj censure, një lloj censure dhe përmendi edhe rastin e San Marinos, artistes nga San Marino, e cila ka një performancë me një top të ngjashëm me ato që ka bërë në videoklip Miley Cyrus, që është pak provokuese dhe më adulte, pra më për të rritur. Më erotike nëse mund ta quajmë kështu, më provokuese, më more provocative, would you say, about San Marino performance? Oh, yes. But because San Marino is a man, there seems to be no concern. It's okay for men to behave badly. But when a woman behaves badly, oh, no, let's make a big drama. It's very strange. It's sexist, right? 2022. 100%. Some people... I'm sorry, just translating. Është 100% seksiste. Dhe unë mendova në fakt që artisti nga San Marino ishte femër, pra ishte artistja. Jo, ishte burr. Okej, që kemi sërish me një tjetër artist, burr nga San Marino, që këtë performancë William e konsideron goxha provokuese, goxha erotike, por duke qenë se bëhet fjalë sërish për një tjetër burr, nuk ka asgjë të keqe, thot ai. Ndërsa kur kemi një grua, një vajzë në këtë rast, në rastin e Ronelës, bëhet nami, është një tragjedi dhe konsideron seksiste. Yes, William. Sometimes people consider Albania one of the more conservative countries. However, here, with this performance, Ronelës is showing a modern, contemporary Albania. At Kunga Magica in the past, Ronelës has been much more free and much more sexual, you could say. No problem, no drama. But why in Italy, Eurovision 2022, here in the West, we think it's more modern? People are acting like it's the medieval times. Okay. Pyetja që shtron William me shumë të drejtë, si ka mundësi thotë që së pari ai vlerëson që ndërsa Shqipëria për disa është konsideruar jashtë vendit, pra konsideruar si një vend konservator, vend pak me mentalitet të mbyllur, ajo që po na tregon në Eurovision Ronela, sipas tij është një shfaqje apo një performancë kontemporane, shumë moderne. Dhe si është e mundur thotë që në Itali sot po sillen si në mesjet, aty ku do zhvillohet edhe Eurovisioni. Ke ndonjë pyetje për Williamin përpara se ta falenderojmë, Flori?
Jo, nuk kam pyetje, thjesht mendoj që Ronela përdesa ka vendosur imozhit në Twitter duke qarë, ka ikonat, ka diçka pra që atë e ka mërzitur, që do të thotë që është kjo pjesë e performancës që Williami sapo na tha që duhet i ndryshoj. Por janë dhe këto truket e produksionit që për mua është një zgjidhje dhe një rrugë shumë e drejtë, ku secila nga palët mbetet e kënaqur në fund të ditës dhe Ronela performon ashtu siç e ka menduar, sepse është një përpjekje shumë e madhe të rimendosh, të rikonceptosh edhe një herë koreografinë se si duhet ta zëvendësosh atë pjesë, sepse ajo ka një mesazh për të lëshuar pikërisht edhe me ato gjeste, pra baleti flet ka mesazhet e veta. Dhe nga ana tjetër dhe produksioni me këtë mënyrën e trukut të kamerave është një gjë shumë e mirë dhe po gjë është pozitive tek e fundit, them që ka gjetur një zgjidhje sepse nuk ka kohë më për të menduar pra më gjatë. William, how do you find Ronela's song? Maybe even asking you about the chart and what position in top, 5, 3, 10, whatever. And the second question, do you think that Ronela could possibly, also potentially, be one of the most commented songs in Eurovision this year? Because the performance will be in Italy. A lot of Albanians live there in Italy, so she will have, I think, in my opinion, a lot of support. And the song, you say that is so modern and so good, so give us an opinion. Po e pyes pak se çfarë mendon William në lidhje me performancën e Ronelës pra si pozicionim, po ndërkohë nga ana tjetër duke patur parasysh që është në Itali. Kemi shumë shqiptarë në Itali dhe besojmë që do ta mbështesin Ronelën dhe mund të jenë aty në sallë. Ja. I think this song is 100% going to the final. I don't think Albania should worry because, as you say, she will feed on the energy of the audience. There will be Albanians there who love this, but there will be non-Albanians who also love this because it's crazy, wild, and cool. But to make this happen, she must be free. She must be free to do what she wants because if she feels, oh, I must hide who I am or what I'm doing, she won't do her best. So with freedom, she goes to the final, and then she comes maybe 8th to 10th place, I think. I think the public will love it. Juries, I don't know. Juries can be very boring, very conservative. Okay. And the last, le ta përkthejmë pak. William mendon që do të jetë absolutisht në finale kënga e Ronelës, është goxha e egër, e çmendur, cool, pra trendi shumë e bukur, moderne. Kështu që mundet që të zë një pozicion shumë të mirë pra të jetë në top 10-ën dhe kjo do ishte një mrekulli. Publiku do ta pëlqejë, nuk e dim për jurit. Shqiptar dhe jo shqiptar, do ta pëlqejë publiku dhe ka mbështetjen e publikut, sa për jurit atë ndonjëherë janë shumë të mërzitshme dhe thot William. And who do you think Ronela represents with this song? Not in as an Albania, but communities, people, I don't know, a message, whatever. Who do you think does she represent? I think anyone who has ever felt weak, anyone who has ever felt on the outside, this song tells them you can stand up, you can be proud, you can be in the center of the action, not the outside. It empowers you. So this will speak to everyone, because all of us have felt that way. Okay. Pra jep, le të themi, krah edhe forcë të gjithë atyre të cilët janë ndjerë të dobët, edhe për t'i thënë që duhet ta pranojnë veten edhe të jenë të fortë edhe të ndihen mirë, sepse pra të gjithë në një farë forme, sepse të gjithë ka momente që ndihemi të tillë. Thank you. Thank you, William. Thank you very much. Falenderojmë Williamin dhe Faleminderit, te dua. Na tha dhe faleminderit në shqipen. Edhe të dua, të tha në fund fare. Okej, ndjes nuk e dëgjova këtë. Se po nxitoj një tjetër artist i madh, Frederik Ndosi, është duke na pritur në këto momente dhe e kemi në lidhje të drejtë për drejtë. Frederik, përshëndetje. Si dukesh në radhë parë? Përshëndetje. Faleminderit që je me ne dhe faleminderit që na prite në këto çaste. Çfarë mendon për atë që ndodhi me fotografitë e Ronelës? Unë mendoj që gjithmonë atje nga praktika që kemi, janë provat që bëhen her pas here, dhe me sa dëgjova dhe atë kolegun në anglisht, ai ishte me shumë entuziazëm për pasimin e kësaj radhe të Shqipërisë. Ku në nota i theksoj që ne jemi konservator, po në fakt ne jemi shumë më liberal se sa liberal, jo konservator. Dhe unë mendoj që thjesht njerëzit merren nga njerë me këto portalet për të kritikuar sa më shumë dhe e trajtojnë lajmin si kanë qef ato,
në mënyrë më të ndryshme, derisa lajmi deri tamam ashtu siç është. Si është lajmi në këndvështrimin tënd? Përse ndodhi kjo heqje e këtyre e fotografive dhe të duken provokuese fotot? Duhet ishin hequr në këndvështrimin tënd? Përderisa është një festival rinie, nuk mendoj që unë kam kaluar rinin time me kohë. Kështu që jam në një certain age kur këta, po unë mendoj që është e kohës, pse duhet me heq ata, sidomos Italia. Pa është gjithmonë një tendencë italiane për të treguar që ju kemi këtu ne, ju kemi trajtuar mirë dhe tash po na binë në artin. Pavarësisht se kanë treguar artistë shqiptar në Itali se janë shumë janë djerë të rrezikuar, po thua, nga arti në këtë rast nga performanca e Ronelës do jetë dhe e para. Edhe kjo është, sepse gjithmonë kanë plane këto komisionet këtyre, kanë plane për t'i dhënë përparësi 22-23 shteteve që mendojnë që do të jetë next one, domethënë festivali tjetër. Kështu që në këtë rast mendoj që Ronela me një performancë bukur, me një domethënie me performancën vetë për atë stage, tip stage, sepse ka. Për atë lloj skene pra. Pa atë skene ka domethënë një diçka që rrezikon për to. Prandaj duhet gjithmonë t'i vinë një 2-3 çakish përpara që të merret media me to, edhe gjithmonë ta shohim atë syn tash se kjo ishte kritikuar nga media ta heqin mendin. Pra është e padrejtë këndvështrimin tënd. E padrejtë. Po, kjo është mendimi im. E padrejtë. Unë uroj Ronelës tanat mirë në emër të atij shpirtit që është atje në qiell, babait vet, sepse ai ka qenë njëri pozitiv, paktën për artistë të vërtet, ka qenë shumë pozitiv si njëri, na ka ndihmuar, unë për mua të parë për shembull, më ka ndihmuar shumë sepse unë vija nga një ishte dënuar dhe unë gjita në skenë në këngën e parë në arsye kujto, po jo shumë të ri. Pranvera do luaj shumë ka vite. E mbaj mend atë. Domethënë e mbaj mend se është, domethënë ne kemi dëgjuar dhe vite më mbrapa në këtë. Është evergreen. Okej, të pyes për te kësaj lidhje që ke, nëse bën dot shkëputjen si artist, pra profesionalisht, çfarë mendon për këngën e Ronelës? Unë kam sapo kam dëgjuar këngën e Ronelës edhe një dy të tjera, si s'po më mend tash. Sepse gjithmonë thuhet ajo ja u kanë bombile atyre dy të tjerave. Kam menduar që është një në tre këngët më të mira. Dhe pse jo Shqipëria të rënditet edhe kësaj rralle në një renditje pozitive. Pavarësisht se në Itali dihet ajo punë, ne nuk shihemi me atë sy të mirë. Nga që shqiptarët janë gjithmonë avangard për shumë gjëra atje. Dhe unë kam vuajtur veten në shpatulla shumë vite derisa u largova nga Italia. E kuptoj. Megjithëse patëm një artist shqiptar që fitoi Sanremo, no? Mos e harrojmë këtë. Ose ajo Ermonela Jahu që po bën atje në skenat e Italisë. Qartë. Duhet ta themi dhe Elsa Lila që ishte atëherë në Sanremo. Si konkurrente. Pse jo, edhe Elsa Lila. Edhe kjo që fitoi këtë The Voice El Hajdadani. E vërtet. Unë paktën unë kam qenë avangard në Itali sepse kam performuar për 3 vjet në të gjitha skenat e Italisë, në të gjitha diskotekat, gjithka me tipin e muzikë si bëja. Ishte fillimet tona, ishte e vështirë të pranonin një shqiptar, po pak e kishin marrë vesh. Po të një media të thoja të mos amohoj që jam shqiptar, sepse në përgjithësi nuk e dini njerëz që jam shqiptar, e dini kështu diçka latine, vetë shumë këndoja latine shumë mirë, këndoja anglisht shumë më mirë se italian, pa akcent këtu, që ata mendonin që ky është diku nga perëndimi, jo nga lindja. E kuptoj. Italia është e mirë, është simpatike. Të pëlqen kënga, me sa kuptuam. Të pëlqen e vlerëson edhe këngën. Okej. Nëse preferoj tamam kënga është e bukur, edhe kemi me pat do dalin shumë mirë. Do dalin shumë mirë. Okej, është i treti. Po ndërkaq ta prezantojmë edhe Robertin, është në këtë moment në lidhje. Robert Alie Dragot. Përshëndetje Robert. Mirë se vjen. Përshëndetje. Po më përpara ti marrim një koment Gertës. Je përpjekur të marrësh informacione, përse ka kaq shumë mistere përsa i përket kësaj situatës? Nuk ka patur një reagim, as nga grupi shqiptarve. As informacione për këtë i Prandaj ka ardhur misteri, pra nga kjo linde dhe si thua gjithë ky kuriozitet i madh, sepse zyrtarisht nuk kemi asnjë info nga Eurovisioni, ndërkohë që zyrtarisht nuk kemi po ashtu edhe nga radio televizioni shqiptar, pra një informacion në lidhje me situatën. Kështu që duke mbetur në terr informativ, le ta quajmë kështu, në mënyrë zyrtare, fillojmë dhe ne
aludojmë dhe skenojmë të gjitha... Ca lajme ekskluzive na i dha William për Shqipëria Live, me burimet e tij. Williami ishte shumë korrekt në gjërat që tha dhe të paktën na informoi që ajo çka ndodh atje, besoj se gjithsesi jehona është pozitive, sido që të jetë. Për mirë apo për keq, domethënë edhe pas heqjes atyre fotove besojnë në fund, po ta marrësh, i ka bërë një super PR. Është super reklam. Super PR, super reklam asaj këngë. Patjetër. Nuk e di, Roberti është po. Se mu shkëput, po, okej, mu duk sigur u shkëpute për një moment. Çfarë mendon për atë që ndodhi, heqjen e fotografive? E drejt e pa drejt të duken provokative ato foto, ato imazhe? Dhe si të duket kënga? Unë përshtëri që krijohet kot iluzion rreth diçka e shumë normale për të dyja palët. Do të them, nuk është bërë as fare me qëllim provokativ, është për mua është naive ta mendosh këtë gjë. Po nga ana tjetër edhe që është heq, mirë është bërë që është heq, ka qenë fundit diçka që s'është korrekte, po që është normale për Eurovisionin si festival, edhe Eurovisioni vetë është në kaos. Domethënë edhe Eurovisioni vetë nuk ka një identitet shumë të qartë. Çfarë nuk është korrekte? Që thua është normale që është hequr fotoja, sepse nuk ishte korrekte. Çfarë nuk ka korrekte aty? Tani unë nuk du ta përshkruaj foton sepse do bie në vulgaritetin e fotografisë. Nuk është nevoja. Shiko, ka një problem të madh edhe në veçanti edhe nuk është ashtu që ndodh me shqiptarët kjo. Ka një problem shumë të madh me keq kuptimin që kanë njerëzit rreth përgjegjësive që kanë publike. Bëhemi njerëz publike, pastaj shkelim si duam edhe mendojmë që bota rrotullohet rreth nesh, ne jemi superstarët, ne jemi rufeja, si të duash ti, nuk e di. E marrim veten si shpëtimtar. Nuk qëndrojmë me këmbë tokë. Kur përfaqëson një shtet, nuk është më profili jot personal, nuk është më sjellja jote që do bësh ti në rrethin tënd të ngushtë shoqëror, ke disa përgjegjësi të tjera të cilat ti duhet ti respektosh. Nga ana tjetër, edhe Eurovisioni nuk është një festival që pritet në diçka më e madhe, diçka janë budalliqe të tipit të Eurovisionit. Unë nuk besoj që ka gjëra të qëllimshme këtë mes. Kam një pikë pyetje këtu që në momentin që fotoja është postuar në Eurovision, atëherë kjo foto është menduar, është përzgjedhur, pra ajo nuk është foto që postohet me sy mbyllur. Se ka postuar Ronela. Po, problemi dhe këtu qëndron edhe kjo dilema e madhe që pse kanë postuar atë foto kur ata nuk e kanë dashur ta mbajnë si foto. Po ja të them, problemi është perceptimi që keni juve. Ju kujtoni se me postimin e fotos merret një komision i ONU-s, nuk e di, Jo, Instagrami është një aty është shumë serioz në fakt. Edhe Instagrami konsiderohet një rrjet shumë serioz, një platformë shumë serioze. Ta mbaroj unë? Po. Nuk ka asgjë të qëllim dhe s'ka asgjë për t'u marrë për t'u bë kaq e madhe. Domethënë ne na pëlqen merrem me fjalë. Është thjesht një person që merret me marketingun dhe me webin, që e ka postuar dhe dikush tjetër që ka qenë përgjegjës më vonë që e hoqi, e pat pa përshtatshme. Edhe ne tani nuk e di pse i doni të jepni kaq edhe prisni Robert, ndjes, nëse me Instagramin le të themi merret një i ri, një punonjës, po performancën dhe interpretimin nuk e ka parë Eurovisioni që përpara është një performancë për cilën punohet me muaj të tërë, jemi në provat finale. Ndërkohë që ka disa mendime që ka dërguar një email ndaj Shqipërisë. Përpara, që ka diçka që nuk shkon. Po ata mund të kenë reaguar, po ata nuk japin rëndësinë që japim neve. Ata mund të reagojnë me instancat kompetente, po nuk ka nevojë të bëjnë gjërat publike sepse kupton, nuk e di si don ç'a përgjigje kërkoni ju. Është thjesht sikur thua stop channel. Për shembull, është censur. Atëherë, është censur kjo Robert, a është censur? E quan censur që ti kërkosh ti ndryshosh performancën një artisti? Shiko, unë thash pak më parë për çështje kriteresh. Nuk është e pamundur ta qym që sigurisht që Eurovisioni është një festival i cili është në limitet e censurimit, me thënë vërtetën, është një festival jashtëzakonisht që është më tepër gjeopolitik se artistik. Pra ka brenda elemente edhe që mund të shkojnë në limitet e censurës. Në rastin konkret nuk besoj që është censurë. E nuk besoj që është bërë me qëllim. E kupton është... Frederiku do të ndërhyj. Frederiku do të ndërhyj diçka. Po, Frederiku. Me përshëndetje Bertin. Përshëndetje, Frederiku. Hallo. Por kam një diçka të vogël.
festivalin përgjithësia, jo stage, është bler nga LGDB-ja, një grup i madh njerëzish. Edhe ato mund të censurojnë këngën vetëm kur shohin që ti nuk je i vërtetë, nuk je në grupin e tyre. Edhe ti bën diçka të tillë që you can show something different from who you are. Pra këtë mund ta ketë, po gjithsesi kritika ishe pak i paqartë, Frederik. Ndjes po ishe pak i paqartë, domethënë e bler nga LGBT-ja të nuk e kuptova mirë këtë. Po jo, stage-a. Skena. Ai festival nuk është më po skena, komplet ai festival nuk është më në duart e atyre që kanë organizuar në fillim. E kanë marrë një grup tjetër njerëzish që janë avantgard për marrëdhëniet e tyre, domethënë zgjedhjet e tyre shoqërore. Ajo nuk është thjesht që shkoi Frederiku që vazhdon të duaj konservatorin, edhe Shqipëria dihet që është më shumë konservatore në atë stage. Të gjithë performancat që kanë shkuar ti pothuajse. Në këtë rast jemi të kundërtën. Performanca është konsideruar provokuese dhe e tepruar, jo konservatore, domethënë. Sepse e dinë ato shumë mirë që në përgjithësi njohin personat që aktrojnë dhe ato që janë të vërtetë. Pra, këtu mund të jetë një klauzor që ato e kanë përdorur këtë. Për ta kuptuar, nëse e përkthejmë ashtu siç duhet. Mendon Frederik që ata mendojnë se Ronela është duke aktruar në këtë performancë? Të aktruar në sens, ata nuk e kanë qeftë, thotë o ti je i vërtetë për shembull, ose jo, se këtu është gjithmonë kritikën do ta marrim pozitive. Po aty ka një lloj aktrimi se performanca në vetë ka një lloj aktrimi, ajo është thjesht art. Ajo është thjesht art. Art do të thotë kërcimi normal. Jam shumë dakord, është i vërtetë që ata nuk e kanë qejf, ndoshta vetë organizatorët që të jetë aq me nota të trasha nga Ronela. Do të thua që të kalojnë kaq shpejt, ku bë shqiptarët kalojnë kaq shpejt nga tumpani te Okej, unë e konsideroj si një gest koreografik, si thua që e ka bërë Michael Jackson, sepse është fiks gjesti Michael Jacksonit. Po, ukishe ne kemi parë, kemi admiruar. Një pyetje për Robertin. Robert, vetëm shumë shkurt, nuk e di nëse na ndoqë pak më parë. Gazetari i Wiwi Blogs, pra asaj faqes që merret me gjithçka ndodh në Eurovision, tha që si është e mundur që Ronelës i kanë kërkuar pra të ndryshoj performancën, ndërsa dy artistëve të tjerë finlandezit. Ti të San Marinos me top? Po. Artistit nga San Marino, do më thënë, dhe finlandezit që kanë shfaq performanca shumë më provokuese, shumë, le themi, për adult, pra për të rritur, nuk ja kanë kërkuar një gjë të tillë, edhe me zhveshje trupi. Shiko tani, të ndajmë pak lakurisin nga nuditeti ose nga attitudi prostituim. Ka performanca që ti mund t'jesh nudo dhe je me nivel artistik edhe me qëndrim artistik. Ka dhe performanca që ti s'ka si qëndrim artistik, është banale fare, edhe do të thënë gjëra vulgare, siç rëndom neve prezantojmë festivalin evropian, edhe festivali i vjetshëm ishim absolutisht performanca është e tillë dhe performanca e Ronelës sipas këndvështrimit tënd? Vulgare dhe e rëndomt, është dhe e tillë performanca e Ronelës këtë vit? Absolutisht që është e tillë, absolutisht edhe kënga është, do më thonë, në llojin e vetë performancës. Do në paraqitja e Ronelës nuk është një paraqitje dinjitoze, tani mëse Robert, si shpjegon shumë klikime që janë marrë për këngën e Ronelës. Pozitivista, bëheni pozitivista kot fare. Kjo është çdo vit që jemi mburrë, çdo vit kemi përplasur. Robert, nuk e dia më dëgjove, kam një pyetje. Si konsideron mira klikime që janë marrë për këngën e Ronelës? Absolutisht që klikimet më të mëdha në Shqipëri kanë njerëz që s'kan asnjë kontribut shoqëror. Akoma do sa më vulgar, aq më shumë interes ka publiku që s'ka jetë. Po që ishte një nga këngët më 5 këngët më të dëgjuara. Është një nga këngët më të klikuara në këngët e Eurovisionit për këtë vit. Po mirë, le t'ja lëm festivalit, mos flisni para kohës se çdo vit kemi thyetur, ja u thash edhe vjet edhe par vjet don. Neve jemi prezantuar shumë pak në këtë festival, disa herë me dignitet, shumë pak, po në shumicën e rasteve nuk kemi pas nivel vjet. Dhe këtë vit sidomos është e njëjta gjë, një panoram ku ne jemi periferik komplet, s'ka lidhje, nuk flitet për muzikë as për, kupton, është një Okej, nëse ne sjellim një frym të re muzikore, në qoftë se ne eksperimentojmë, le të thuash, edhe me rrymat muzikore, sepse kënga e Ronelës të paktën në këndvështrimin tim, konsiderohet si një këngë që është eksperimentuar, pra ajo ka marrë shumë copza dhe i ka bashkuar, po që i ka
lidhur mirë në këngë, dhe le ta quajmë një eksperiment, pra dhe këtë, pse mos guxojmë për të sjellë edhe një rrymë të re të këngës. Një mënyrë tjetër të këndvështrimit të këngës. Okej, për ta mbyllur, po. Eksperiment, kushdo bën eksperiment dhe ka të drejtë secilit bëj eksperiment. Pa ata që kanë pas sukses me eksperimentet kanë qenë gjithmonë muzikantë shumë të mëdhenj. Ka historia muzikë eksperimentale nga gigantë, që ke Bjork për shembull. Po ne jemi në nivelin e Bjork, kupton, tani pra s'të pëlqen kënga e Ronelës. Po tani Bjork është gjeni i muzikës, e ke tek lista e gjenive të muzikës, ti mos e krahaso, se dhe Bjork nuk është kaq shumë e dëgjuar, është specifikisht për një target muzika e saj. Nuk është për masa. Bjork nuk është masa tani. Është gjenik dhe është gjeni dhe nuk është e dëgjuar. Është ajo gjeni është ka një audiencë specifike. Ka një target specifik. Okej, se nuk zgjatemi dot më shumë, ju kërkoj ndjes. Një gjeni të ndiqet nga vulgu, edhe nga masa gjigande që është vulgare dhe ignorante. Ka mundësi. Kjo gjë ndodh në të gjitha llojet e artit, çdo zhanër artistik. Cilësia nuk ka sasi. Këtë duhet ta kuptoni. Dhe arti nuk është popullor, arti i mirëfillt. Arti i mirëfillt është elitar. Na futen në një diskutim tjetër, Robert. Është temë tjetër shumë e bukur, po është për të diskutuar një ditë tjetër. Faleminderit shumë që ishe me ne, Robert. Faleminderit shumë, Frederik. Pra Roberti nuk e pëlqen këngën, me sa kuptova, po të shohim se si do dalë kënga e Ronela Hajatit natyrisht në 10 maj. Gerta, faleminderit shumë për mendimin. Kishe një fjalë të fundit? Jo, do të thoja që të paktën performanca e Ronelës është skenike, ka vrull, ka entuziazëm, ka energji, çka ka i ka munguar pra le të themi skenës e Eurovisionit nga performancat shqiptare, kështu që për këtë të shohim çfarë do të ndodh. Po, e sigurt që do ta diskutojmë prapë. Këngë më vete, le ta quajmë. Faleminderit shumë që ishe me ne në Shqipëria Live, faleminderit edhe Frederikut, edhe Robert Alia Dragot, shkëm me njërë publicitet, gjithë ftuarve natyrisht. Ndalemi pas pak në minutat e fundit, çfarë po ndodh me autobuset e transportit publik. 2 aksidente brenda 3 ditësh. Fatmirësisht pas një të lënduar. A jemi të sigurt? Mbetet për të diskutuar pas pak.